Tërmeti i frikshëm ndau fshatin në dy pjesë shumë banesa i përpiu dheu. Pamje të reja dhe dramatike janë publikuar nga Turqia, cila u godit nga dy tërmetet fuqishme në gjashtë shkurt, fshati Demir Kopru. Në provincën Hataj, e cila ishte më e goditura, është ndarë thuese në dy pjesë për shkak të qarjes madhe që ka pësuar toka. Kjo është zona ku kalon qarje që ka pësuar korje tokës. Disa shtëpi kanë përfunduar të shembura në qarjen e tokës që ka shkuar deri në 3 metra. Për këtë fenomen ka folur edhe Orhan Tartar, drejtori përgjithshëm i rreziku dhe reduktimit të tërmeteve. Në një konferencë për shtyp, Tartar u shpreh se tërmetet kanë shkaktuar dëme në një sipërfaqe 110.000 km2, gati 4 herë sa sipërfaqja e Shqipërisë. Orhan Tartar u shpreh se korja tokës ka pësuar një deformim prej 3-4 metrash në një distancë prej 400 km, në një thellësi prej afërsisht 8 deri në 10 km. Për Tartar, tërmetet e fundit në Turqi kanë qenë ndër më të fuqishmit që kanë në tokë jo në det. Ai theksoi se pas goditje do të zgjasin për shumë kohë, duke qenë se dy lëkundje të mëdha kanë qenë mbi 7 të shkallës Richter.